Mirëmbrëma të nderuar të rishikues, ju flas drejt për së drejti nga studio e emisionit Këndvështrim. Unë sot jam me kryetarin e Partisë Balli Demokrat, zotin Artur Roshi. Mirësevjet e emisionit Këndvështrim. Faleminderit ftesën. Zotë Roshi, do ta nisim pikërisht me atë që shqetësoni pa mënyrë partitë e vogla, pikërisht me kodin zgjedhor. Në datë 14 mars, partitë e vogla u mblodhën dhe morën disa vendime. Kush ishin vendimet e marrë aty? Për ta përmbledhur shkurt, në katër shtylla ndahet. E para është mënyra se si do të bëhet numërimi. Pretendojmë për një numërim elektronik që të kemi një institucionalizim dhe një numërim të qartë të votës, jo si deri më sot që çdo kush në këto 20 vite çdo lloj partie ka kontestuar çdo lloj vote. Të themi edhe sa herë që janë bërë votimet. Së dyti, njerëzit që do të jenë nëpër komisione duhet të jenë njerëz të depolitizuar, duhet të jenë njerëz që merren vetëm me zgjedhjet dhe jo përfaqësues të partive politike. Së treti, ka qenë çështja e financimit të partive politike. Ajo që propozoi Balli Kombëtar Demokrat në këtë tryez ishte që çdo vot duhet të konsideruar si një letër me vlerë. Pra, një vot kushton X lek. Herë sa vota ke marrë në zgjedhje, kaq para duhet marri një X parti. Sepse kjo argumentohet, sipas nesh, argumentohet me atë që votbesimi që merr Balli Kombëtar Demokrat, për shembull, është një votbesim që merret nga taksa paguesës shqiptar. Pra, aq sa votbesim marr, aq pjesë të taksa paguesëve shqiptar nga buxheti i partive politike duhet marrë një X parti apo Balli Kombëtar Demokrat. Kështu që themi kemi një ndarje, shpërndarje më të mirë edhe të taksave për sa i përket stimulimit që bëjnë me taksat e buxhetit të shtetit të pluralizmit në vendin tonë. Tjetër pikë kyçe ishte çështja e menaxhimit të fushatës të kohës televizive. Të bëhet në mënyrë proporcionale, të paktën në televizionet publike, menaxhimi i tyre, financimi i tyre, pse jo i reklamave mund të bëhet edhe nga buxheti i shtetit, siç është një propozim gati i liderit të opozitës që gjithë financimi i fushatës për çdo kandidat të bëhet nga buxheti i shtetit, për çdo lloj partie politike. Ka qenë propozimi i tillë për ditë. Po, që në kryet herës për ulin e parë që ka bërë për kodin zgjedhor. Përveç kësaj që jemi dakord është në fund fare ajo që është determinuese gjitha gjërave, është pastaj që vendos një lloj pariteti në garën midis partive politike. Pra në një treg politik duhet kemi shanset barabarta dhe nuk duhet ulemi me paragjykime, ai që futet si parti e madhe duhet dali parti e madhe. Deri tani nuk ka patur një kod zgjedhor, sipas nesh gjithmonë, ka patur një marrëveshje midis dy të mëdhenjve dhe ka patur tendenca për të paracaktuar fitusin që në tavolinë. Gjithmonë në luftën politike midis dy të mëdhenjve. Të tjerë, partitë e tjera janë quajtur të vogla, janë neglizhuar, nuk janë konsideruar. Mirë po kjo nuk duhet të vazhdoj pafundësisht. Në gjithë Europën lindore kemi parë që partitë tradicionale e kanë filluar me 3%, por kanë ardhur te 35%. Ndërsa partitë e tjera që janë krijuar rishtas në vitet e demokracisë, janë parti që nuk kanë patur një kështu trajektore konstante, thua, në për sa i përket rezultateve zgjedhore. Kështu që për ne ka qenë shumë i rëndësishëm sistemi që do të jetë në zgjedhjet që vijnë. Ne kemi propozuar korrektim të këtij sistemi proporcional që është, po korrektim kombëtar. Pra, për ta çuar votbesimin e qytetarëve, për të mos sa deformuar siç kundër është, por për ta çuar atje ku ata e adresojnë në fund fundit. Ky duhet të jetë qëllimi i kodit zgjedhor. Besoj që këto katër shtylla bëjnë të mundur formësimin e një kodi zgjedhor për të mos bërë çdo 4 vjet ose çdo 2 vjet që bëhen zgjedhje lokale me qendrore, bëhen kode zgjedhore. Tranzicionin besoj që
e kaluam, shpresojmë që mundësitë e gjithë politikës të përqasen edhe ai që duhet na bashkojë është e drejta, është gara e drejtë e lirë e ndershme edhe të respektojmë suksesin. Sa mendoni se zori juaj do merret konsiderat nga të mëdhenjtë, do të thonë 2012 plus po, se i ndoshta. Në një tavolinë që kemi qenë së fundmi të organizuar nga lideri i opozitës zoti Basha, të gjithë partitë aleate të sdiathës shprehëm si thush ato propozimet tona. Në tavolinën e opozitës ne shtuam edhe një propozim tjetër me lista të hapura që do të thotë ketë një garë datës 14, po, ishte një kërkesë po, shtesë, do të thotë. Shtesë, po. Janë pranuar të gjitha kërkesat tona nga kryetari i Partisë Demokratike. Për këtë pati edhe një shprehje publike, një prononcim publik të vetë zotit Basha. Dhe e vetme gjë që është e papërcaktuar, por që edhe kjo do përcaktohet në tavolinat që do të vinë, do diskutojmë. Pse jo mund të bëjmë një sondazh se fiton kush është formula që duhet të na bashkon, që na afron edhe sistemi fundit që na nxjerr pse jo fitimtar të djathën. Ajo që na shqetëson është të dalë fitimtar e djathtë, po sigurisht duke ruitur aksionet tona dhe kredibilitetin jo vetëm thjesht të votave, por edhe në fund fundit edhe moral, edhe kredibilitetin që vjen për shkak të suksesit të çdo kujt. Në fakt, për variantin e listës të hapur është shprehur edhe kryetari i kuvendit, zoti Meta. Po, përfaqësuar, po, domethënë si po, përqafuar si ide pak a shumë. Po, besoj që do të shkojë me përjashtim të Partisë Socialiste i ka shprehur rezerva, besoj që fryma është që do të jetë me lista të hapura. Edhe e rëndësishme është që Partia Demokratike i ka pranuar këto. Do t'i çojnë komisionin zgjedhor dhe tham që reforma zgjedhore nuk bëhet në mënyrë jo konsensuale, ne na mjafton Partia Demokratike për të realizuar këto që duam. Derisa definojmë edhe sistemin, do të jetë proporcional, do të jetë primar, prim thjesht si parti apo prima si thjesht si koalicion, sepse mund të ketë shumë variante. Shumë këtë do të definojmë po, shumë, me praktikisht ky variant i prim, më thonë, çfarë pritet të ndryshojë? Prim çfarë sjell? Shiko, ka idera që me variantin prim, si është rasti në i kodit zgjedhor në Greqi, partia që merr shumicën që del e para nga partitë e tjera, i shtohen edhe pak shumë në disfavor të partive të vogla kjo. I primi është në disfavor të partive të vogla në fakt, në disfavor po. Ne nuk anon në mënyrë apo sigurisht, ne nuk do ta pranojmë, se s'kemi si të pranojmë humbjen ton për shkak të kodit, ëh. Dhe po shpresoj që logjikën ton, argumentat tona do t'i pranojë Partia Demokratike dhe unë them që jo vetëm ne, por edhe Partisë Demokratike nuk besoj që intereson prima si parti politike. Për një mjë një arsye, për të mos, duke parë statistikat e gjitha viteve, këtyre 20 sa vite, por duke parë edhe situatën politike që është sot Partia Demokratike që mund të dalin nga grupa potenciale e humbjes, që kishte nga zgjedhjet e shkuara, vetëm në përmjet rritjes së klimës mirëbesimit me aleatët, dhe kjo gjë pastaj jep impakt dhe përqohet edhe në mënyrë të natyrshme ke publiku. Është baza reale e së djathës, në fakt ajo që i hoqi besimin të djathës në zgjedhjet e fundit, dhe që i dha këtë humbje të madhe. Unë them që rifitimi i kësaj pjese, pra i pjesë embrionale, si të që bënë strukturimin e gjitha votave të sdjathës, varet edhe nga qëndrimi që Partia Demokratike marrë raport me aleatët, me ne qemi partit tradicionale, po theme Ballin Kombëtar Demokrat, që i përmbahat që ka dhe një filozofi konservatore moderne europiane, të përshtatur në kohë, të i dëuar nga mitat frashri, pra të mështetur në traditën ton politike më të mirën, politike të vëndit ton, edhe përqasja që Partia Demokratike si parti e qendrës djath mbështetur në filozofinë liberale, besoj që produkti këtyre dy filozofive është ajo që jep suksesin çdo djathën në botë. Shpresoj që të jetë një përqasje e tillë, edhe një
bashkëpunim serios, do të thosha unë që na ana jo nuk ka munguar ndonjëherë në gjithë këto 25 vite, ndërsa nga Partia Demokratike sigurisht është kanë qenë më shumë bashkëpunime flirtuale sesa bashkëpunime kështu në një kohezion të plotë, koherente e tjera e tjera. Kështu që shpresoj se leadershipi i ri i Partisë Demokratike do të ka arritur në gjykimin që duhet ndryshoj strategjinë e drejtimit të opozitës, duhet ta nisi nga riciklimi i votave që janë të sigurta, nga këto votat embrionale, strukturale të sidjathës, që janë ato të Ballit Kombëtar Demokrat, sigurisht edhe partive të tjera pasaj aleate, pa formësimin e këtyre, nuk mund të kërkosh pasaj shtimin e gamës së votave, pse jo edhe nga qendra e majtë. Sigurisht Partia Demokratike në këto vite ka treguar që është pro pronave, por nuk i ka prioritet ato. Është pro integrimit të shprindjekurve politik, por nuk i ka prioritet ata. Prioritet këto dy kategori shoqërore i ka Balli Kombëtar Demokrat. Dhe besimi i këtyre kategorive drejt Ballit Kombëtar Demokrat për të ardhur votat tek e djatha vin vetëm nëpërmjet bashkëpunimit serios dhe korrekt me Partinë Demokratike. Ato nuk kanë qenë deri më sot te Balli Kombëtar Demokrat për shkak të mosbesimit, po sigurisht edhe për shkak të mënyrës se si Partia Demokratike si forca kryesore e së djathës determinuese aksioneve kryesore të së djathës e ka drejtuar gjithë opozitën. Opozita nuk mund të drejtohet me mentalitetin e së djeshmes duke... Dakor, është një qështë do vim pak më vonë, zëtë i Roshi, i rikëthejmë sërish takimit të datës 14 mars të partive vogla. E shqif një mundësin e bashkimit e krimi një polit të tretë? Sigurisht aty pati, edhe zërat të tjilë. Pas se edhe sistemin aktual, zjedhor, dhe më të në qësë nuk bëjnë ndryshime, e këni menduar një inisiativ tjilë? Derit. Ajo që më bie në sy direkt është informacioni që ka ardhur, që keni marrë me njëherë, ka patur zëra në fakt atje që gjitha partit e vogla të kryojnë një trajt, si të thush, në trajt koalicioni apo një formacion politik më vete, sepse mendohet që ka x votat konsiderushme në fakt, që mund të qojnë pushtetim nga një krah apo nga tjetëri. Unë kam qenë kundër për shkak sepse në tavolin kemi qenë partit majta dhe djatha dhe unë gjykoj që partit politike lëvizin mi bazën e filozofive dhe ideve politike dhe nuk lëvizin thjesht mi bazën e numrit votave. Kështu që... Eshtë një të pamundur se... Të pamundur e shofë sepse ne kemi zgjedhur aqë më te për ne që hymë ke pjesa edhe e idealistve. Ne, por sot duke që ti jesh idealist nuk do të thot të mos jesh modern, të mos jesh i përshtatur në kohë edhe me interesat e momentit. Nuk do të thot se ne nuk duan të përfaqësojmë interesat e njerëzve. Nuk do të thot se njerëzit nuk duhet i shohin interesat e Ballit Kombëtar Demokrat, por do të thot kundërt, do të thot ti shohin, por me një moral. Pra, aq sa pushtet të takon në bazë fuqisë elektorale që ke, aq duhet të marrësh. Por kur e merr në mënyrë të tillë, ke një moral për ta marrë. Kur pastaj kërkon ta marrësh jashtë i morali politik, jashtë filozofisë, po nëpërmjet numrave, nëpërmjet makinacioneve të ndryshme politike. Në fakt ky është realiteti që më zotëron sot. Ky është, po sigurisht, por ne nuk e kemi ndjekur asnjëherë që nga vitet 90 deri më sot politike Balli në tërësi, Balli Kombëtar Demokrat, kjo ka qenë. Ka qenë pjesa morale. Ajo që i mungon në fakt gjithë politikës shqiptare është morali. Ne themi se duhet predikojmë më shumë politik mbi ide politike, mbi plan moral qytetar, dhe kjo është detyra jonë, mënyra se si predikon pastaj sigurisht që do të kthejë mbrapa atë që meriton, atë besim që meriton. Unë nuk jam për atë që shikon njerëzit, i lëviz, është kodi moral ai që lëviz.
Në këtë kontekst, janë idet politike që bëjnë të mundur suksese të një force, të një grupimi njerëzish të caktuar, një force politike të caktuar. Nuk janë, sa do që t'jenë interesat e momentit, ato bjen suksese të përkoshme, por jo të qëndrushme. Balli Kombëtar Demokrat, për shumë në zgjedhjet e fundit, doli partia e tretë e koalicionit përsa i përket numrit të këshilltarve. Mbas Partisë Republikane, Partia Demokratike, Partia Republikane e tretë është Balli Kombëtar Demokrat në koalicionin e djathtë, përsa i përket numrit të këshilltarve. Dhe suksesi ynë ishte që ne u mbështetëm tek njerëzit që janë pjesë e strukturave të Balli Kombëtar Demokrat, që kanë energji të reja, intelektual pjesa në dërmuese e tyre, 95% e tyre, tek mosha mesatare, por duke mbështetur në traditën e ideve dhe në rënjët që i ka rënjë në historinë e vendit tonë, në historinë politike të vendit tonë. Dhe shoh që besimi ka një rritje në përshtjellimin e besimit drejt Ballit Kombëtar Demokrat. Shpresoj që në këto zgjedhje të arrisim tej besimin. Edhe shumë shpejt të bëhemi pjesë bërthame e pushtetit të zgjedhjes. Zgjedhjet, flasim për zgjedhjet parakoshme sipas jush apo zgjedhjet pas më shumë se një vit, domethënë që do realizohen. Shiko, për zgjedhjet parakoshme në fakt janë krijuar premisat. Opozita e ka kërkuar, e kërkon këtë gjë, por sigurisht mbi arsyetimin se zgjedhje nuk mund të bëjë kjo qeveri që ka treguar se nuk do të bëjë zgjedhje të lira. Zotërosh, a intereson opozitës të ketë zgjedhje parakoshme? Kjo njëherë u intereson shqiptarve dhe përderisa u intereson shqiptarve, sigurisht në këtë moment më afër interesave shqiptarve është opozita. Pavarësisht se është gatshme opozita, ka një skeptik që opozitës nuk i intereson, opozita është e gatshme, por sigurisht mbi duhet të krijohet një qeveri teknike që të çojë vendin në zgjedhje, jo kjo qeveri që është së pari. Dhe kjo duhet vi mbas dy reformave të rëndësishme, që është reforma zgjedhore që sapo artikuluam dhe reforma drejtësi që është në proces. Para mbarimin e këtyre dy reformave, nuk mund të kërkosh qeveri teknike për të shkuar në zgjedhje parakoshme. A besoni se do realizohet reforma drejtësi, sipas jush? Po, unë besoj që do realizohet, si asnjëherë tjetër faktori ndërkombëtar euroatlantik, pra Perëndimi dhe Shtetet Bashkuara e Amerikës, po këmbgulin fort dhe ashtu siç e kanë realizuar edhe në vendet të tjera të lindjes, Bullgari, Rumani dhe në vendet e tjera, ashtu do të realizojnë edhe në Shqipëri. U bë paka shumë dhe suportin e ambasadorit amerikan. Amerikan po, dhe u bë, kush u bë ajo që propozoi që në fillim në kryet herës opozita. Pra të ketë një prokurori speciale dhe të varet nga prokurori special ose nga prokurori i përgjithshëm. Ky ka qenë propozimi që në kryet herës, jo nga ministri brendshëm e propozime që janë dritë shkurtëra të majorancës sotshme. Unë kam thënë edhe në disa emisione të tjera televizive, supozojmë që u bë ashtu siç thotë majorancës sotshme. Mas 6 muajsh e kanë opozit majorancën. Do të thotë që kjo njësia e hetimit të varet nga ministri i brendshëm, pra ikën nga sa i miri, po themi ne kjo zoti Noka, që ka qenë ministri i brendshëm. Është politikë, pra nuk ka balans. Në çdo rast, domethënë, sigurisht nuk ka balans. Që ti afrohesh të drejtës, duhet njëherë kërkohet pavarësi. Dhe pavarësia, pavarësinë të jep ligji. Sepse sigurisht që një individ që do të shkojë aty, do të ketë një farë bindjesh, do ta ketë politike. Vota e tij do të jetë majtas ose djathtas, nuk diskutohet. Po pavarësia që aty do t'i japi ligji, mënyra se si do të veprojë, ai është detyruar të respektojë ligjet edhe sigurisht pastaj shoqëria civile, gjithë aktorët e politikës janë rojtarët e drejtësisë, pastaj që do ta stimulojnë atë dhe do t'i vënë në dukje, përfshirë këtu edhe gazetarët ose gazetarinë investigative që ka dhënë deri diku një kontribut të çmuar për demokracinë këto vite. Zotërosh, duke qenë se jeni pjesë e koalicionit opozitar, theme, si po qeverisë opozita? Po them që ka një vizion të ri lideri i opozitës dhe ka një qasje të re
mënyrës se si do të organizojë opozitën, një opozit mbi bazën e argumentave, jo një opozit mbi bazën e amplifikimit të dhunës përballë qeverisë. Sepse sigurisht protestat që janë masa me që kanë një shkallë të madhe shtrëngues opozitës. Keni parasysh zotin Basha, besoj. Po sigurisht. Janë ato që mund të bëjë çdo lloj opozite në botë. Opozita sotshme ka treguar nëpërmjet protestave që ka organizuar se balanca e besimit qytetar është drejtuar drejt opozitës dhe ka ikur, është larguar nga majoranca. Besoj që për kaq është lexuar nga publiku, është lexuar nga ndërkombëtarët, besoj që ka kryer funksionin e saj. Ne duhet të krijojmë rekorde të reja dhe opozita këtë po e bën. Vizioni i zotit Basha, që është një vizion perëndimor, rrallë politikan, për të mos thënë në masë më të madhe nuk e kanë vizionin dhe qëndrimet pro-perëndimore, hapje ndaj perëndimit, shikimin drejt rregullave të perëndimit, drejt demokracive më të përparuara të botës. Këto karakteristika zoti Basha i ka dhe unë shpresoj që këto janë thelbësore tek një lider. Në qoftë se pranon transparencën, në qoftë se pranon lirinë e mendimit, në qoftë se pranon lirinë e votës, në qoftë se pranon qeverisjen e një liri të plotë qytetarëve, lirinë e tregut tek shumë radh, besoj që këto gjëra janë shtyllat e sistemit kapitalist dhe nuk mund të bëhet ndryshe. Kështu që unë them ka një qasje të re të zotit Basha drejt këtyre parametrave europian. Mëndësia është çdo gjë. Mëndësia është ajo çka është një njeri. Kështu që është shumë e rëndësishëm mëndësia e liderit të opozitës. Unë besoj dhe shpresoj se në qeverisjen e nesërme shqiptarët do të shikojnë gjëra që ose do të shijojnë më mirë një ekonomi më të mirë, por jo thjesht ekonomi jo gjurmëlënëse. Programi i opozitës është një program gjithë përfshirës e gjithë aleatëve, është në përpunim e sipër, edhe Balli Kombëtar Demokrat, ashtu si që kundër ka propozuar në kryet herës ulljen e të veshës nga 20% në 15%, ka qenë propozimi parë i Balli Kombëtar Demokrat, do të bëjë edhe propozimet tjera, përsa i përket paketës fiskale dhe në tërsi për rritjen e nivelit ekonomik të shqiptare. Çdo biznes që nuk paguon një X taks në shtetë, nuk duhet parë si kulak. Duhet gjetur arsye pse nuk e paguan, ose nuk ka mundësi ta paguaj, ose kush është problemi. Në qoftë se nuk ka mundësi të paguaj, nuk mund t'i kërkohet një gjë e tillë. Por duhet stimuluar që t'i rritet aftësia për të paguar. Dhe duhet paguaj një masë të papërfillshme. Se në fund fundit, për çfarë duhen taksat? Thjesht për të mbajtur administrantë dhe për të bërë disa tendera, për të mos bërë, për të bërë zero investime, për të rritur papunësinë, siç po bën kjo qeveri, për të ulur inflacionin gati në 1.7%, që do të thotë kemi ka çuar ekonominë në depresion, për të larguar investimet e huaja, për të ulur në minimum investimet e brendshme, për të larguar shqiptarët nga Shqipëria, që nuk kanë minimum jetik për të jetuar në Shqipëri, për të bërë shqiptarë të aplikojnë 250.000 veta në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në drejt vendit lirive, shtregon kjo. Është një simace për mendjen e çdo qytetari shqiptar që kërkon një liri të veprimit të tij, si individ, si familje, dhe si shoqëri. Është një tretë të saj të qeverisë, domethënë si majorancë. Po, dhe duket sikur ka 30 vjet që po qeveris. Kjo është për t'u habitur. Unë them se gjithë rritje borxhit ka patur 74%. Besoj se gjithë këto parametra janë mjaftueshëm për treguar që kemi një ekonomi në dekadencë, një ekonomi të rënuar. Unë them që programi i opozitës do të jetë një program për një ekonomi të qëndrueshme, për të vendosur rekordet e reja, për të mos u zhbërë nga qeverit që do të vinë mbrapa të socialistëve, me mendësi marksiste, kundër kapitalit, kundër pronës. Çdo të thotë ti jesh kundër pronës. Ti jesh kundër ekzistencës së njeriu, kundër jetës.
Njëri nuk mund të jetojë pa pronën. Kështu që këto gjëra nuk janë, filozofitë politike nuk janë kështu krejt rastësishme. Unë besoj që këto gjëra do t'japin impakt ke qytetarët, edhe në qoftë se ne nuk tentojmë që duhet të rrisim lumturi nëpërmjet mirëqenies ekonomike të çdo familje shqiptare, atëherë për çfarë duhet të ardhur, për çfarë duhet të bësh deputet, për çfarë duhet të bësh ministër, për çfarë duhet të bësh kryeministër. Unë këtë nuk si, mund ta kuptoj. Si shihni debatet brenda Partisë Socialiste? Duhet të marrin fund me këtë reformë drejtësisë, do të marrin fund këto ambicie banale të gjithë zyrtarëve të lartë që vinë me mendjen e plaçkicit. Vinë të përfitojnë dhe tikin. Dhe nuk u shkruhet asgjë kundi emri sepse s'ka lënë asnjë gjurmë pozitive në qeverisjen që kanë bërë, nuk i mbajnë mend fare shqiptarët. Për çfarë vjen në qeverisje ku nuk vjen për të lënë gjurmë pozitive, ku nuk vjen me një moral të caktuar? Sepse politika është modeli që përçon këto qytetarët. Është modeli i brezit që vjen, i brezit të ri. Ashtu siç kundër janë modelet në art, ashtu janë edhe në politikë. Në qoftë se politikani nuk dihet nga shkon majtë as djathë as sepse niset mas kalkulimit të interesave të momentit dhe humbet çdo lloj morali, ashtu humasin moralin e qytetarëve, nuk dinë nga votojnë për vendet e punës. Dhe sot kjo qeveri po përdor sistemin e pengut, po i mban peng shqiptarët për vendet e punës. Pra ne duhet të tentojmë të ngrejmë një ekonomi ku ashtu si në gjitha vendet e Bashkimit Evropian, pavarësisht nga ndryshimi i qeverive, nuk thot në njëri një Itali me që vjen Berlusconi unë do të futem në punë, ose me që ka ardhur ky socialisti që është tani unë do të futem në punë. Jo, kanë të gjithë punët e tyre, bizneset e tyre, nuk kanë asnjë shpresë për të futur në administratë. Ndahen gjërat. Njerëzit që janë pjesë e administratës do të jenë pjesë e administratës, por kryesisht janë njerëzit më të pasuksesshëm, njerëzit janë në administratë. Njerëzit e suksesshëm janë në treg. I drejtojnë tregut. Kërkojnë më shumë mirëqenie, më shumë të ardhurat. Dhe vetvetiu tregu i ndan këto gjëra në bazë të zotësisë që Zoti i ka falur çdo individi. Kështu që ne duhet të sjellim një ekonomi stabil, të qëndrueshme, që shqiptarët të mos pretendojnë se me që ndrohet pushteti të vinë të punësojnë në qeveri, në administratë. Sigurisht do të ketë punësime në administratë, por punësime të jenë me disa kritere, të zbatohet statusi në punësit civil, dhe ata që kanë dhuntin, që kanë përkushtimin për të qenë pjesë e administratës, le të jenë pjesë e administratës. Ndërsa sot i ketë mbushur, administratën e ketë mbushur me militant. Nuk e di sa milion dolar janë vetëm nga që u këmbyen, janë fituar gjyqet dhe janë bërë këmbime bajate mbi bazat e voteve, pra kanë këmbyer ato votat me vendet e punës. Kjo që s'duhet të ndodhi. Duhet ndihmuar çdo njeri për të punuar i lirë dhe i pavarur, që vota e tij të jetë e lirë. Vota e tij bëhet i lirë kur nuk kontrollohet buxheti i tij familjar. Kur qeveria mundohet të rrisë taksat, do të thotë që kontrollon jetën e qytetarit më shumë, më fort. Di se sa janë të ardhurat e atij në shtëpi, ai nuk është i lirë. Sepse kur nuk je i lirë të funksionosh ekonomikisht, nuk je i lirë as të mendosh. Janë të lidhura. Kështu që natyrshmëria e gjërave kështu vjen. Dhe ose si shihni debatet brenda Partisë Socialiste? Kam parasysh kritikat e blushit në qeverisë. Unë mendoj që Partia Socialiste ka arritur një pikë kritike në fakt debateve brenda saj. Është në prag të ndoshta të lindjes së një partie tjetër nga Partia Socialiste që mund të jetë e Zotit Blushi. Në fakt gjërat që Zoti Blushi ngren për hir të së vërtetës, pavarësisht se nuk kam ndonjë interes kashë tyre, janë çështje parimore. Dhe përderisa Partia Socialiste apo kryeministri i Shqipërisë ka humbur mënyrën e cjellurit përballë çështjeve parimore statuore të Partisë Socialiste, unë nuk pres që ai të jetë parimor apo të respektojë ligjet e vendit si kryeministër. Sepse një njeri sillet një lloj
në mënyrën organike të të qenurit njëri, nuk mund cilët ndryshe në parti, ndryshe në qeverisje. Kështu që përderi sa ato që të Zoti Blushi janë të vërteta, nuk ka pse kjo të mos të arrisi ankthin e Zotit Rama si shkundir e ka rritur, dhe gjithë spekulacionet në premisionet e ndryshme televizive e kanë treguar këtë gjë, rritjen e ankthit të tij. Me gjitha të, nuk ose unë personalisht pres kam në i pritëshmëri për në i demokraci të partia socialiste. Këtu, a keni patur një ofertë ka e majta për të bashkuar asaj, si koalicion? Shiko, të gjitha ta që shikojnë vijushmëri në ballë kombëtar demokrat, atë që ne predikojmë çdo ditë, është morali, janë idetë politike, dhe dihet që lëvizjet e ballit kombëtar demokrat janë të fiksuara në Boshti, nuk ka lëvizje. Keni patur oferta për të patur? Janë të fiksuara, djathas, jo ekstremale, po një parti e djathë e mirë fillt, mbi filozofin konservatore moderne europiane. Kështu që nuk besoj se priten lëvizje, po... Edhe po të keni oferta të ardhë, nuk do ketë lëvizje, besoj nga... Besoj që... U artikulova qartë, nuk besoj që nuk pres. Cilat janë pritshmëritë tuaja për zgjedhjet e ardhshme? Qoftë parakoshme, qoftë në vitin zgjedhor. Balli Kombëtar Demokrat është duke intensifikuar aktivitetet e saj politike, duke rigjallëruar aktivitetin në Përdeg dhe duke dhe dhënë impuls atyre për t'u bashkuar dhe për qënë në koherencë të plot me gjithë opozitën, ose pse jo dhe për t'u dhënë spunto në vëndet të ndryshme dhe gjithë opozitës shqiptare, për të rritur intensitetin e lëvizjeve politike, sepse kjo rritë pritshmërit, rritë besimin edhe e sjellë në fitore kurdo që t'janë zgjedhjet. Pavarësi se premisat janë për të bërë para datës normale. Po kurdo që t'jenë zgjedhjet, pak rëndësika, rëndësishme është që opozita e sotshme është fituse, por jo thjesht fituse sepse do ndërrohen vëndet, sepse kjo qeveri nuk ka qeverisur, sepse shqiptarët kanë humur çdo gjë, kanë humur besimin për të jetuar nga kjo qeveri, ajo që pretendojmë ne, sepse kollaj është për ta marrë, dhe e dim që do ta marrim pushtetin, problemi është për ta mbajtur ata me dinjitet, edhe për qënë ma afër premtimeve, për qënë rigoros me ato që do artikulojmë, do premtojmë, sigurisht e djathar bëm premtime që ka një stabilitet logik të profilit ekonomik, dhe nuk bën premtime ashtu si kundër jemi mësuar deri më sot nga majorancë e sotshme. Kështu që nuk mjafton fitoria, ajo që na shqetson ne është menaxhimi i fitores, nuk është thjesht fitoria. Ushtru, shumë falenderoj që kisha sot në emision, ushtru. Falenderit. Të ndërruar të shikues, ky ishte Këtë mështrim për sot, ishim me kryetarin e Partisë Ballë Kombëtar Demokrat, zotin Artur Roshi. Unë ndërtoj takim sërish në emision në ardhshëm. Bashkë, natën mirë.